Back in Boeing. Jeni në Radio Travel në Premium Channel në Boeing 104.6 në shoqërinë e Matias, Marcelit e Inës dhe të kulluston të vrojtimit dhe ne vazhdojmë udhëtimin, por do e ndalojmë për momentin, okay. Sepse do flasim për diçka me shumë rëndësi, për një panajir I cili është panajiri më I madh I turizmit për vendet e Amerikës Latine. Ku gjithashtu ju e dini që në panajiret më të mëdha merr pjesë gjithmonë edhe VAS Group. Yes. Dhe për të folur më shumë për këtë ne kemi kënaqësinë e veçantë që të kemi në një lidhje direkte nga Madridi zotin Lami Çunaku. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, buenos dias desde Madrid. Buenos dias. Si është koha ndej, a është buzëqeshur nga dielli Madridi sot? Për fat kemi diell, po është goxha ftohtë, është jo normale për Madridin. Po pra. Mirë, po dielli duket. Kjo është kjo ka rëndësi. Okej. Gjithsesi temperaturat besoj që nuk janë shumë të ulta, edhe pse është dimër apo jo. Natën diku deri 1 grad, pastaj ditën deri në 70 grad, jo më shumë. Apo që ka bërë Shqipëri fare atje? Po pra, që ka bërë një jetë bën më ngrohtë. Këtë dallimin mes këtu dhe Vienës është vetëm se këtu ka diell atje s'ka diell. Të ndryshe. Por ndryshe do ishte e njëjta. Zoti Lami flasim pak për panajirin që është duke u zhvilluar tashmë atje. Dhe ka qenë dita e hapjes, pra data 18 dhe sot presim fillimin e datës e ditës së dytë të panajirit. Si mund themi se ishte hapja dhe çfarë pritet të ndodhë në vazhdim? Hapja ishte shumë e mirë. Panairi dhe mund FITUR, që quhet Feria Internacional de Turismo, është njëri nga panajiret më të rëndësishme për Spanish policit, që përfshin këtë Spanien, Portugalin, që janë portugez, por edhe pas të gjithë Amerikën Latine. Po, këtë nuk mund nga gjithë Evropa dhe gjithë bota, pa në gjithë kemi exhibitor prej Aziz, prej Amerikës, prej Australisë, dhe mund gjithë bota e këtë, është njërin dhe panajirët më të mbaja në botë. Dje ishte një fillim shumë i mirë. Me ta thonë drejtën, nuk e kam pritë që do tjetë kështu, sepse zakonisht panajirë Fituri ka dikur deri në 30.000 vizitor, kurse si pas parashikime dhe tani do t'i ketë dikur deri në 50.000 vizitor në brenda këtyre. Aha, më thuaj se dyfishimi. Gjithë ka është një dyfishim shumë i madhë dhe një rritje ekstremit madhë, po jo vetëm nga vizitorët, po edhe nga ekzibitorët. Dhe më thonë, më kujtojnë bitën e kaluar, ka pas sala ku kanë qenë gati përgjishme me ekzibitorët, kurse tani të gjitha salat jenë të mbushura, nuk ka asë një qoshe të lirë, dhe kjo të regon që interesime dhe këthimi turizmit është duke u bë me hapa shumë shpejtë. I sati vit është ky që VAS Group merr pjesë pikërisht në këtë panajir kaq shumë të rëndësishëm? U bën tani 20 vite që VAS është prezent, kurse unë personalisht I kam 25 vite, sepse unë kam edhe orkestrat e Vienës se jam rregullisht për mosh fituri 25 kjo tani. Absolutisht, dhe mendoj që është një ndër panajiret më të rëndësishme përsa I përket Amerikës Latine dhe mbi 8300 biznese marrin pjesë dhe ju po thonin që edhe vizitorë janë parashikuar që të jenë akoma më shumë se 30.000 sa kanë qenë vitet e kaluara. Cili është fokusi I këtij edicioni të panajirit? Duke pas parasysh që vitet e fundit jemi përballu me disa të kësia globale, si s'ka qenë Covid-i dhe pastaj edhe lufta në Ukrajinë. E për Amerikën Latine, lufta në Ukrajinë ka qenë kogja një shok sa përket turizmit në Evropë, për asyse për ata është Evropë dhe është ndije shumë mosardja e latino-amerikanë në Evropë, sidomos në pjesën e Central Europe. Mirë po, dhe mund fokusit tani është i Amerikës Latinëve, që kanë vrejtë që lufta është e izoluar në një vend, edhe fokus të madhë I kanë bënë edhe Central Europës edhe Balkanit në përgjithësi. Balkani për mua, për neve tani është praktikisht një secret që Amerika Latine e ka zbuluar dhe ne jemi shumë të bindur që do tjetë një rritje shumë e madhe në tregun Amerikë Latinë. Tregujon dhe më Shqipëria. Le të shpresojmë, absolutisht ky është lajmi I mirë. Ky është një lajmi I mirë. Pra dhe ne Boeing 104.6 avioni ynë ka qenë në Kuba, kemi qenë në Republikën Dominikane, sot po shkojmë për në Brazil dhe kemi ndryshuar disi, jemi kaq energjik, jemi pozitiv, kemi mësuar të kërcejmë, por kjo besoj për tregun shqiptar do jetë një arsye më e rëndësishme për shkuar për këtë, për energjin apo dhe për zbulimin.
e një vendi të ri. Të them të drejtë, ne këtu në Panair jemi më tepër për inbound dhe nuk jemi shumë për exploring për outbound. Mm-hmm. Sepse detyra jone vasit është të sjellim sa më shumë turist nga Amerika Latine edhe nga vendet e tjera që të vinë dhe të vizitojnë Ballkanin dhe Evropën Centrale, ku ne jemi me zyrat tona. Kështu që nuk kemi bërë eksplorime si tash për outbound, që sa është interesant se shkohet në Brazil, gjithsesi ne kemi një departament caktuar për të cilët nuk janë në Panair, sepse ata merren me bërjen e programeve për outbound. Okay. Kështu detyra jonë, neve që jemi të Vas Grupit tani, është për inbound, që të sjellim sa më shumë turist nga marketet e larta në vendin tonë. Absolutisht. Ju jeni një ndër nuk mund të përgjigjem. Po, okay. Zoti Lami, ju jeni një ndër përfaqësuesit më aktiv të Vas Group në të gjitha panajiret botërore. Çfarë mund të na thoni për organizimin e panajirit Fitur 2023? E kam për obligim, mund të arre, kam edhe detyrë, duhet të bëjtë. Se për këtë organizimit është një organizim fantastik, ditën e parë zakonisht vjen edhe mbreti këtu në vizitë. Okay. Kontrolla për hyrje janë shumë të mëdha ditën e parë, kurse ditën e dytë numri i vizitorëve është edhe më i madh se ditën e parë. Ne kemi takime shumë të rëndësishme, djegemi pas gjithë ditën takime, pastaj ishim të ftuar në një darkë shumë të mirë nga një klient i jonë shumë i madh. Kemi qenë faktikisht deri në orën 12 të zonës dhe sot tani mbas intervistës do të shkoj drejt në panel dhe gjithë ditën e kemi të ngarkuar me takime shumë të rëndësishme me klient shumë të rëndësishëm, të cilët shprehin interes që të vinë edhe në Central Europe, po edhe në Ballkan gjithmonë. Ne ju urojmë që të jetë një ditë sa më e mbar, një javë sa më e mbar gjatë panajirit dhe absolutisht na bëhet shumë qefi që gjërat po shkojnë mirë dhe nuk duam të marrim më shumë minuta se e dim që keni një ditë super të ngarkuar. Kështu që ju falenderoj pafund për gjitha këto informacione për sa i përket panajirit. Ju falenderoj për mundësinë edhe kohën, gjithashtu ju dëshiroj një ditë të këndshme dhe punë të mbar. Shumë faleminderit, shumë gjithë të mira. Faleminderit. Mirupafshim. Përshëndetemi edhe me zotin Lami, pasi morëm vesh që po bëhet një prej panajireve më të rëndësishme për sa i përket botës latine në Madrid për momentin. Është një ndër vitet më të mira të organizimit dhe të pra, po shohim që Amerika Latine a e bëm ne gjithë të gjënë të madhe që Amerika Latine tashmë është në fokusin e kujtë. Nuk e besoj, por ne kemi kontributin ton të vockël. Pikërisht, ne kemi kontributin ton. Jeni në Boeing 104.6, ne po ikim për në Brazil ditën e sotme, ju vazhdoni të jeni në udhëtim me ne dhe e dini tashmë që gjitha udhëtimet tona mundsohen nga Vas Tour Operator. Po. Dhe për të pasur edhe ju udhëtimet perfekte, mjafton të klikoni në vas.pikal, të telefononi në 069-70-13-13-1, apo të paraqiteni në çdo agjenci Vas member dhe ditë ju them që për datën 21 janar që është nisja për Dubai dhe Abu Dhabi, është vetëm 399 euro. Ofertë mbi ofertën. Çmim i jashtëzakonshëm, kështu që janë 6, 5, 4, 3 vendet realisht për telefonatat nuk kanë fushë që nxitoni dhe përfitoni të telefononi. Nxitoni 069 70 13 13 1 është numri telefoni që duhet të telefononi tani.